Sara Hoxha, e njohur si influencere dhe partnerja më parshme e reperit Ledri Vula, ka zgjedhur të përqendrohet tek vetja dhe të shijojë ditët e saj në pushim, në shoqërinë e vajzës së saj Poem Blue dhe mikës së ngushtë këngëtares Durata Dora. Dysha e shoqeve së bashku me të bijen e Sarës kanë zgjedhur një destinacion në shtetit për t'i kaluar këto momente relaksi. Ata po shihen kohën e tyre në Bregdet, ku kënaqësia e rërës së ardhë dhe ditët kristale është bërë pjesë e përditshmërisë së tyre. Përveç momenteve të qeta në plazh, Sara ka ndarë mendiksit të saj një fotografi në rrogarinë e saj në rrjetet sociale, ku shfaqet duke festuar në një klub nate. Interesant është fakti që në këtë imazh ajo është shoqëruar nga reperi gjerman Luciano, i njohur ndryshe si Loco, si dhe disa prej shoqeve të saj të ngushta. Situata bën të lindë pyetja: nëse Sara dhe Luciano ishin aty së bashku për të festuar, apo takimi i tyre ishte thjesht një rastësi në atmosferën e ngrohtë të natës? Në këtë kohë rrjetet sociale dhe spekulimet të vazhdueshme, ende nuk ka një konfirmim zyrtar mbi ndarjen e Saras nga Ledri. Asnjëri prej tyre nuk ka komentuar publikisht mbi lajmet që qarkullojnë, duke lënë fansat me ndjekësit në pritje të një sqarimi të mundshëm.